ndodh çudia. Ky është detaj që nxori zbuluar Armelën dhe Damianën. Që pasi mbaroi edicioni i fundit i Big Brother, u pa se Armela dhe Damiano nuk do të ishin më bashk, pasi që të dy kishin aspirata të tjera për të ardhmen e tyre dhe se gjërat nuk po shkonin aq mirë sa brenda shtëpisë. Pas ndarjes, ata nuk patën më kontakte me njëri tjetrin, edhe gjatë verës nuk patën asnjë informacion që dyshja mund të kishte qenë në kontakt me njëri tjetrin. Këto ditë, Damiano ka ardhur në Shqipëri për të regjistruar klipin e tij të parë dhe gjejeni çfarë. Sot po darkon me Armelën. Të dy kanë postuar nga i njëjti restorant, çka na bën të dyshojmë se diçka po ndodh mes tyre.